Kushtet për të marrë leje për të poseduar një armë zjarri do të ashpërsohen duke filtruar të gjithë qytetarët që kërkojnë një të tilë. Zëvëndës Ministri i Brendshëm Besfort Lamalari sëqarojnë ndryshimet e këti projekt ligji që pritet së shpeti të kalojnë për votim në parlament. Një kusht i rëndësishëm është mosha e individit e cila nuk do të jetë me vogël se 25 vjeqë dhe jo me madhe se 70 vjeqë. Po shumë rëndësishme të teksojmë se tashmë kriteret dhe regullet për të aplikuar dhe për të pajisu me një autorizim apo licens për përdorimin dhe mbajt një armë e zjarit, janë më të forta, konkretisht përsa këtojt kriteri i moshës, që do të thot ka një kriteri minimal dhe një kriteri maksimal, pra 25 dhe 70 vjecë për katsisht. Krahas dokumentacionit, Lamalari shtonë se qytetarët duhet të dorzojnë edhe arsyen se përse kërkojnë që të mbajnë një armë zjarit. Ata po ashtu do të kene edhe raportin mje koligjor që vërteton se janë të aftë fizikisht, por edhe nga shëndeti mendor. Janë kadra rësye të cilat futën në aplikimin e personit fizik ose juridik, janë konkretisht për mbrojtjen e jetës dhe shëndetit personit, për mbrojtjen fizike, janë për ushtrimin e gjuetis, për ushtrimin e sportit të qitjes, si dhe për qëllime koleksionat. Sigurisht është e nevojshme që të ketë një raport të gjendjes shëndetësore fizike dhe mendore, e cila është pjesë e dokumentacionit që siguron dhe aplikimin formatin e aplikimit. Projekt ligji i ri thekson se qytetarët që janë të dënuar, janë në proces gjyqësor ose ata që janë të skeduar nga policia për sjellje të dhunshme, nuk do të marrin leje për armën e zjarrit. Autorizimi për mbajtje arme do të lishohet nga drejtorit vendore të policisë së shtetit me afat 5 vjeqarë si pas formatit të miratuar dhe kundrejt pagesës së tarifës.